Rikthyem në studio, është ftyrë me qetsu Tedin. Tedi është vetëm bebe e vogël, është 9 muaj që sezon apo jo. Edhe është shumë shumë vështirë është me i thonë ulu, bëni këto, bëni ato, se është ka shumë, është si me qenë 2-3 vjeqare, a? Bo. Si fëmi 2-3 vjeqare vogël i nëzështë. Atë moshën e lasdrimit e ka tash. Se vendu se, që, oh, shoj i mirët, bre. Tedi, qëfar racë është Tedi? Tedi është koker me pudel i përzi. Është një racë shumë e veçantë, shumë e bukur, që shveshini. Ka karakterin shumë mirë, se i ka trashegu prit të dy racave karakterin edhe energjin. A i kin njofë prindë e Tedit? Jo, si kam njofë. Jo, okej. Nuk i kin njofë prindë e Tedit, veç e di që mami vetë ka qenë koker. Okej. Dhe babi pudel. Pudel. Po, pse vendu se bashkë për këtë racë? Edhe qëfar racë është? Qëfar racë është Tedi? A është energjik? A është për shpe? A është për banes? A është për qka? Ose t'ja apim një këshil, nështë atyre që dojnë me marë një rast të tjilë. Më të rëgu drejtën, si rast nuk e kom njofë që egzistuan kaker me pudel e përzim shto. Kam shku, ka e kom pasi që nërë që më ka pëlqy shumë, masa në i kom hi, kom kërku në Google, e kom pasi që është një rast shumë e bukur, shumë e veçantë. Sa për me majtë brenda, është qenë shumë i përshtatëshëm. Është këtu duket energjik, ndoshta apo shumë i qetë në shpe, e një ato limitet e veta, ku duhet, ku s'duhet, me njerë i kam su, është shumë qenë inteligent, është edhe nuk këshonë shumë qime në për... Po, se kjo është, zakonisht njerëzit për e marrën si diçka problematike, ose diçka që do të të lirë qime të gjithka tjetër, kjo ka qime në ka si drejlat e mija, kur ti rriti kështu, ose si ambulijat e dikushme. Kur gjo ma shumë asë më pak se ambulijat s'ka, dhe më nëse kalmojt ambulija, lirë është një qenë, dhe ta mojnë mërënda, se të shumë i përshtachëm, edhe në këtë pjesën për qime, ndoshta s'kam faj se ka edhe persona që në allergjinë. Po. Dhe më kjo është anti-allergjik, nuk është allergjik. Dhe më thonë, është njerëzit të cilët dojnë me marë këtë racë, nuk do të kemë probleme me allergjik. Jo, nuk kam. E ki konsultu, nështë të para se me marë, ki shiku. Kam shiku për pudol, e kom ditë që është nuk është allergjik, dhe se unë e kam edhe një fëmijë shpe, kom djallë 10 vjeqë, pas ta e kom shiku për pudol, dhe më kanë thonë që është i përzim, e kom po që ka këtë flokën e këtë pudol, edhe e ku marë, pa e zitu. Po nuk jam, është domëdhon, të kësha di që egziston kjo racë, ma motë ju në gjithmon kësha kërku racën e kokopus. Më është racë perfekte, racë shumë e bukur. Racë, definitivisht, është si e tilë edhe shumë e bukur. A ka në gjyra tjera, apo jenë kjo nështë aky miksimi të cilin po e shuhim, është miksim prej prindve? Ka dhe në gjyra tjera, po kjo... Ka ma shumë ashtu ka e si vesht e Tedi, do më thonë, është ma shumë kjo në gjyra egziston, ka të zizë, të bardhë, po ma shumë është kjo në gjyra. Do më thonë, Tedi është pak endë maj veçantë, e ka këtë vesht i ka ashtu ndryshe, trupin ndryshe, dhe e ka një farë miksimit në gjyra, sikur me pikturu. Vasha. Këtë e ka një gjyra tjetër, kënej është më i qelë, e ka një gjyra shumë të bukur. Pate ku, dhe më thonë shpenzove ku, dire sa e gjetet, i laki pasë dhe ma herët? Jo, nuk kom shpenzu shumë ku për me gjetë. Më gjithë më kom thonë kështu, kur të mbjen sy një abden, jo me kërku me thonë, po du me marë në venet jashtë me, ose dikum, po kom thonë ku ta gjej, ku me marë, unë me tregu drejten qente rrugës, kur i kom gjetë vogël ashtu, ose si e vogël, gjithë më një kom qumë shpe, i kom moj disa ditë, dhe tash, edhe sa në këtë periud, ku gje isha qenë rrug, ishte isha mbrenda. Edhe pashë që nuk kam ka iku, duna me marrë një qenë, me provu, se kam dashni shumë të madhe për ta. Dhe më dhënë edhe familjarët, burri edhe djali, e dojnë shumë. Filimi a ke i fështirës, mu ambientu... Pak e zëpu. Pak këtu lëshimin është ta kur është i vogël, i shënë zona, është si me li... është i fështirë, filimi, po, është i fështirë, ndoshta 4 mujë 5, është pak ma fështirë, dhe sa t'ja merdorën, ato urinimja, ato mbrenda, mbanes, është pak ma e fështirë, po umësum, kërë bani 6 mujë veç mu letu ma shumë, edhe tash nuk e vrejmë që kemi
Ofër. Ofër, po e marim ku të shkojmë bazë vetës, në ka shtu atëfar qefi, në ka shtu dëshirën a lëme marrë dhe një tjetër. Dhe një tjetër, dhe me marrë dhe një? Me qefi kësha marrë dhe një tjetër, po është pak probleme me dëse, do më thonë këllip shosini, po po mdoke që spelojmë keq. Oke. Se jemi tre vetë, atë më ndjali edhe djali e shumë energjik, merët me të shumë, edhe më nëse la keq. Kënë dërma shumë, ty apo djalin? Apo bure? Po më duke që mu, po më thojnë do nështë. Apo gjelozojnë këta tjerë? Djali pak po gjelozojnë do razë dhe po jo. Këj gjelozojnë kër unë e përqafi djalin. Po gjelozojnë kër unë e afrona përqafi djalin, është pak ashtu gjelozojnë, dhe vjenë, hynë mes, ka qefë dhe këta me përqafi. Po, qëka e preferën për ata që dojnë me marë? Për banes, apo për shpia, apo nuk është shumë probleme pos kësi lejrace edhe në banes? Jo, nuk është problem, seriosisht. Në fillim thash po, 3-4 mujnë është e kanë pak ma problem, po egzistojnë ato mjetët, këtë gjanda që ta letojnë ty, masa ne i ki shumë letë, është vetëm du të me pas ko për të, lyp ko pak ma shumë, lyp dashni. Qësh e ka rutinën ditore? Unë në mëngjes, për fatë mirë, kam komu mirë me ta, nuk e kam një punkë shto strikte, të torë mbrenda, dhe kam komu mirë me ta. Në mëngjesë, në kërë e dërgoj djallin shkollë, herë e marrë me vete, ka qef me dalë, herë e lonë banis, po këthejnë amrena orës, kështë që e marrë në bazë vetës. Unë e kam një galeri tartit, ku punoj, e marrë atë, knaqët, relaksohet me mu, punojnë bashkë. Oke, sa mirë. Po, pas ditë e masën e i merët djallin me ta. Pas ka shëshni, dhe të gjithë kuës ka shëshni. Po me njërës tjerë, që është? Është shumë i shëqinushëm, shumë i dashër. A dhe bre, te të reguina. Si të mos me fëmije ka, edhe nësa interesat, me fëmije ka atë lojën tjetër, si kur edhe kë është fëmij, për din që është fëmijaj, me njërës të rritur e ka lojën tjetër. Edhe one jëmë bëhë fëmij vogël. A te marrë një qëse? O, zëtë, o, se i mirë, qafëm, Natyre në ka qefë shumë ujin, o shumë trim si qenë, nuk frigot për qenë vetëm dhe i fare heqë. Heqë, a? Heqë, jo. Po, të ki boli marë. O shumë i socializum, kushe qenë, ashtu afrot me lujtë. Që, kushe qenë, ka qefë me lujtë. Ja që u klaritës në qësim banes, kur se ka? Po e provove një herë, vetëm një ome majtë një qenë, nuk mund është më me nejtë pa ta. Nuk... Qysh me binë të ato që do të me binë, se? Që atë e o problemi. A pat, kush e mori iniciativen? Unë e kumë iniciativen, bile pak e arsi të isha vetën edhe të isha të tjertë, edhe për djallë e kumë marë, dhe nëse, po ma shumë, e kumë marë edhe për veti. Unë e kumë ditë që pështim nuk kam, kam e marë, herë do kur do një qenë, edhe me hik atë qefin, atë... U knaqë krejtë, dhe? Unë e kam qenë iniciatorja, po besëm të është burri dhe djallë e dojnë shumë shumë. Qëllë është ushqimi i ti preferum, apo gjela që i hani? A, kjo është shumë lëpsë është. Po, lëpsë, a? A, salman, a? Jo, jo. A, thash. Kjo ka qef mishin e pulles, kështu që hajmë na. Ani, që është polisit që ta shumë bërë, që ta shumë barazu mish i pulles u bu. Po, po. Me salman. Jënë do regula që nuk u dënë me ushqy qenë, me gjithë shka sa. Unë nuk i kom ditë, po pimsoj tash, kadal, kadal. Nuk u dzonë me kryp, nuk u dzonë të trangu i disa ushqime, po mishin e pulles shumë vetëm të zim, do më dhe mishin e bardë, ja jo, pëjmë nga njerë, edhe pse veterinirë në kanë mësëm, ja jo, se nuk i hanë pasaj ushqimet e veta, e ushqem e Royal Canin, ushqem e Kokra, është një ushqem shumë i shnetë, shumë i mirë. Bravo. Edhe... A dhe një mja gjithë një nuse? Êshtë ka lyp, po më doke një nuse, po më doke pak i ri. Êshtë ka lyp, a ja ka njës, a? I ri pak, po më doke, thash. A ja ka njës me lyp nuse, a? Kështu avanturist është, po... Doke që është avanturist. A pe dënaj kënë ka më holla në e, a ju? Dënë, po kështu tracës dë vetë, por të s'po shëmë, dënë. A ju, a ku dënë? A, do me thonë është nën mujshë. A mundet rritet, halo? Êshtë 15 kg tash. 15 kg. Pesoj që din 18 shkan. Din 18. Masia edhe një 4-5 cm. Pak, une me qef
thashtë që ka të se kësha rritë ma shumë. Po mirë, mirë. Rritë, ndoshtë adhe pak zgjatët. Dejnë 18 kg si pas regullave. Se këto koker me pudull nuk ishtë diçka që mu mishe me ditë prej fillimit co kam rritë. Po, se mundet me përngja... Obit ose mamit. Po, dhe nuk e dim ka pëdel. Për shambull, unë e kum ga gjyshet. E vogël. Ma po gjyshin tjetër ka baba u kunë 2.35 m. E gotë këtë tjetëri 1 m në zhilet, kanona. E, të di, të di. Po, a do me kastruve jo, se që aty e... Une, sa e di, është ma mirë me kastru, nuk përdi edhe për të mirën e tedit. Po, vështë është për të mirën e këtina... Në që se dërë me pas pasas, të e, është me kastru. Nusën shpemë më apru mi bo. Po, që dërë me të apru nusën shpemë, se kastra. Që se dërë... Kështu, vështë për avantura puqi-puqi, atërë e po. Për të mirën e te, ditë po, po dashke me kastru. Po do. Së pas veterinerit, po. Na u knaqe, o, o, që po më dëmë, re, pa shtanë zëllë të po më dëmë, a po më dëmë? Po, po, po të dëmë, po, po. Njerës që nuk e afrohen, asë kjo nuk e afrohet shumë, është... Po li mu nga gjëmiti, po. I prejnë ata që dojnë. Hajde, hajde. Hajde ka gjëmiti, hajde. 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 Pa ndire shumë, shumë, shumë që ki orë. Ndire të dhjurë, ftesën. Që ki orë, edhe që nga këndrish disponimin, nga këndrish rëdjen, edhe pa ndire shumë. Edhe tedit, nashta kur të buhet tedi babau, kemi me nga morë një klisht vugën, e me mojtë edhe une. Apo tedi? Apo? Faleminderit shumë, shumë, shumë që jelë. Faleminderit shumë, gratësit që të patëm të sëdja. Tashti këtë dhe në shetitja a nena, se kam nërmonja tutët, qëre, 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 qëre. E tutët, e tutët. E po është që po tutët, po... Livrete që ato dhe tutët. Nuk i kisha të frigje në ma, dhe besoj që i kam nështë. Sa i mirë. Hajde, përshkujna me rubrikën shije. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, kalofshi mirë, faleminderit shumë.